Periuda e pranverës është gjithmonë e favorshme për turistët që duan të eksplorojnë natyrën shqiptare. Gjatë fundjavës, Korça është pushtuar nga turistët nga vende të ndryshme të botës, të cilët pjesë të vizitave të qyteteve ballkanike kishin bërë edhe juglindjen e vendit tonë. Përveç natyrës, ata shijojnë shumë ushqimin tradicional të zonave të Korçës, Dardhës dhe Voskopojës. Të gjithë shprehen se çmimet janë shumë të lira dhe për këtë arsye ata premtojnë se do të rikthehen sërish. Vi nga Austria, në fakt kam ardhur me biçikletë nga Malizi. Shkova në Kosovë, pastaj u ktheva në Shqipëri. Më pëlqen shumë natyra, edhe pse në moshën 85 vjeçare, po shijoj rinin time dhe tani do të iki në Strug, në Maqedoni. Yes, I have been cycling before. Kam qenë duke ngarë biçikletën prej vitesh, vendosa të vi prapë në Shqipëri këtë herë me biçikletë. Qëndrova disa ditë në Greqi, më pas në Maqedoni e tani erdhëm në Korçë. Na pëlqen shumë, çmimet për ne janë shumë të lira. Vim nga Gjermania, është hera e dytë në Shqipëri. Ishim në Tiranë, në Butrint, në Durrës e tani në Korçë. Gjithçka duket fantastike. Jam nga Mainzi, Gjermanisë. Kam dy ditë në Korçë. Gjëja më e mirë është birra. Çmimet janë fantastike. Kemi bërë gjiro në për Shqipëri, e duam Shqipërin, vim nga Italia, nga Torino dhe shpresojmë të vim për sëri. Burime zyrtare bëjnë me dije se gjatë 4 muajve të parë të këti viti, qytetet e juglindjes së vendit janë vizituar nga më shumë se 50.000 turistë të huaj.